Pezullimi punës në urgjencën e re të QSUT-s vijon prej më shumë se 2 javësh tashmë, ndërsa ende nuk ka një shpjegim për shkakun e zjarrit. Ministria e Shëndetësisë nuk ka reaguar për situatën, edhe pse godina nuk ishte mbushur një vit nga inaugurimi i saj. Pranë kësaj urgjence kërkojnë shërbim pacient nga i gjithë vendi, por ndërkohë ata janë shpërndarë në Spitalin e Traumës dhe tek Shefqet Ndroqi. Është hapur urgjenca e kirurgjisë, janë pritur rastet kirurgjikale, të cilat brenda 24 orësh kanë qenë ke 117 raste dhe aksidentet cerebrovaskulare ose ndryshe AVC-t. Do të thonë urgjencat, të cilat janë urgjenca neurologjike, që mund të jenë ishemike ose mund të jenë hemoragjike. Duke filluar e premte shtunë diel, do të priten në urgjencën tonë edhe urgjencat kirurgjikale, gjë që do vazhdojë të funksionojë normalisht. Aktualisht presim urgjencat neurologjike, strokun dhe aksidentet cerebrovaskulare. Ndërkohë, përveç pacientëve që kanë qenë të shtruar, pranohet të shtrohen edhe ata të cilët vinë nga rrethet me rekomandim nga mjeku i familjes. Por në fundjavë, urgjenca ka filluar të presë rastet e kirurgjisë dhe urgjencat nga aksidentet cerebrale apo stroku. Është bërë një listë ndarje ekipit kolegëve, ku aktualisht 5-6 mjek para dite ne jemi duke shërbyer këtu. Dy kolegë para dite shkon dhe i bashkohen urgjencës sanatoriumit, bashkë me kolegët e pneumologjisë. Njëkohësisht dhe shërbimi pas dite, që mund tjetë 24 orës e 16, që mbulohet nga kolegët e qendrës spitalore në Tereza. Ndërsa ende nuk dihet se kur do të rikthehet normaliteti në urgjencën më të madhe në vend, ngarkesën do të mbajnë dy spitalet e tjera universitarë,